Miq të dashur, rikthehemi në studio, ndërsa do të ndalemi në bisedën e parë për ditën e sotme me zotin Agim Loci. Është një çështje vërtet për të debatuar, por gjithashtu edhe për të qenë gjithmonë në qendër të vëmendjes, aq më tepër në kuadër të 100 vjetorit të pavarësisë ku na ndajnë edhe vetëm pak ditë. Zoti Agim, faleminderit që jeni në studio, do të flasim për hapjen e shtëpisë së Paqes. E para shtëpi kjo e këtij lloji. Apo jo, në gjithë vendin tonë, e është më tepër në kuadrin e 100 vjetorit. Unë të doja, fillimisht të uroja mirëseardhjen. Faleminderit dhe faleminderit për ftesën tuaj. Faleminderit ju. Drejtori ekzekutiv Shtëpisë së Drejtësisë dhe Vetimtar. Shtëpisë së Drejtësisë. Është një mision juaj vërtet për t'u admiruar dhe për t'u komplimentuar. Pajtimi i gjashjeve është një fenomen tashmë që ne e dimë të gjithë që është fenomen mjaft i debatueshëm, por edhe i cili edhe pse në vitin 2012 vjon ende të ketë ato pjesët negative të tij. Zoti Agim, si ka ardhur kjo iniciativë e juaja për sa i përket hapjes së shtëpisë së Paqes? Çfarë do të thotë kjo lloj shtëpie? Atëherë kjo është një iniciativë pra e këtij instituti, që është në shërbim të Institutit Shtëpia Drejtësisë dhe Vetimtarit Kombëtar. Kjo ka 2 vjet mos gabohem që po funksionon, po mlidhen njerëzit, po sqarohen. Unë kam bërë një kuvend burrash me përmasa shumë 6x6, gjë e cila është funksional, funksionon, është shumë bukur. Unë kam hapë shtëpinë e paqes të shtëpia ime. Pra kam hapë shtëpinë time për të ardhur në ndihmë gjithë komunitetit atyre që janë të prerur me këtë fenomen. Duke e parë si diçka të domosdoshme, sepse në pajtimet që kemi pasur këtë kohë të fundit, kemi pasur një ngarkesë për problemin e ardhjes dhe hyrje me dalje pia për të pirë kafen të njëra pala për një pala tjetër. Dikur në kohë të vjetra thonë, pajtimi është bërë, thonë të një rap. Atje u mlidhëshin burrat dhe kuvendonin. Kurse sot unë këtë kuvend e kam hapur në shtëpinë time që e kam quajtur Shtëpia e Paqes. Dhe përurimi bëhet ditën e diel, në orën 11, janë të ftuar shumë personalitete, shumë shkrimtar, shumë dhe artist nga diaspora dhe nga Kosova që vijnë. Për këtë përurim, në këtë rast po festojmë dhe 100 vjetorin, premtimin e 100 vjetorit të pavarësisë, të gjithë misionarët së bashku. Jo vetëm organizata ime si institut, por disa organizata të tjera, të misionit të pajtimit si të Kosovës dhe të gjithë Shqipërisë, po marrin pjesë në këtë premtim dhe këtë festë dhe këtë përurim të Shtëpisë Paqes. Kjo është një mesazh i fortë për t'ia përcjellë politikës shqiptare, që ato duhet të vënë mbi të gjitha interesin kombëtar, se sa interesin e tyre personal dhe partiak. Pra kërë për këte po mlidhen, afërsisht janë më shumë se 250 veta në këtë shtëpi për të përcjellë mesazhin e fortë të paqes. Si do të funksionoj më tej Shtëpia e Paqes? Shtëpia e Paqes do funksionoj nga ora 8 deri në orën 4 ditë e hapur, do ketë një punojës aty dhe njëkohësisht kërkesat që do vinë për zgjidhjen e konflikteve, të problemeve, për të shërbyer sa më mirë të gjithë komunitetit i prerur nga ky fenomen. Ne kemi diskutuar edhe më parë në bisedën tonë të Loci fenomenin e gjakmarrjes. Megjithatë, duke e përfshirë në kuadrin e 100 vjetorit, nga historia që edhe ju vetë keni qenë më së i pranishëm në gjithë pajtimet e mundshme që ju keni realizuar, vijojnë shqiptarët të kenë ende shumë mëri me njëri tjetrin dhe të vijojë ky fenomen negativ për shoqërinë tonë? Për fat të keq, po. Kjo është e vërtetë që pjesa më e madhe nga mentaliteti i vjetër zakonor dhe kanonor, shqiptarët vazhdojnë akoma të mbajnë atë që duhet të vazhdojnë problemin e këtij fenomeni. Vazhdojnë duke parë vetgjysinë. Kjo është vërtet për të ardhur keq, e trashëguar ndër vite, por në vitin 2012, kur sot kemi shtetin ligjor, të gjitha institucionet përkatëse, duhet harrohet fjala kanun, emri kanun. E kam shprehur në shumë media që kanuni ka qenë për kohën e dikurshme, ka qenë një kushtetutë në vete, ajo do të ngjelet në bibliotekë dhe një relikë e vjetër. Flas. Me punën që po bëjmë bashkë me misionarët, të cilët i falenderoj për punën e tyre, të gjithë, edhe të organizatat të tjera që vërtet kanë punuar shumë këtë vit dhe ka qenë një punë goxha e madhe, pra mendoj që kemi diskutuar shpeshherë, dhe shpeshherë disa familje na kanë kërkuar një pajtim në bazë të kanunit. Kemi dashur, ne jemi munduar t'i përshtatemi,
deri diku që të arrim, vetëm për ne është interesi I madh që të shtrinë dorën e pajtimit. Kjo ka qenë ajo që ne kemi funksionuar, por më shumë duhet të funksionojë në bazën e një logjike, një arsye që në luftë nuk ka të fituar. Pra duhet të shtrinë dorën e pajtimit. Kjo është ajo që I kemi bërë thirrje ne si misionarë të paqes. Sa bashkëpunim ka ndërmjet institucioneve shtetërore dhe shoqatës suaj? Sinqerisht, kjo organizatë ka pasur dhe vazhdon të ketë bashkëpunim goxha të madh me institucionet shtetërore, siç është Ministria e Brendshme, Ministria e Drejtësisë, Avokati I Popullit, kemi edhe aktmarrveshje të tilla, dhe kemi bashkëpunuar dhe kemi koordinuar punën për të parandaluar vrasjet, për parandaluar konfliktet edhe për zgjidhjen e tyre. Pra në çdo moment që kam kërkuar ndihmë, më janë përgjigjur pozitivisht edhe më një herë. Dhe për këtë I përgëzaj. Ndërkohë, duke marrë shkake edhe nga rastet e fundit në Shkodër, por jo vetëm, mos ndoshta duhet të bërë më tepër punë në pjesën edukative që në bankat e shkollës? Këte, për të mos zhvilluar më tej me në thellimin e këtij. Kjo është një pyetje drejtë, janë shumë organizata në Shqipëri, të cilat duhet të funksionojnë më shumë, jo vetëm për problemin e gjakmarrjes, por edhe për edukimin. Edhe për të drejtën e njerëzit, duhet të ndërgjësohen, të punojmë të gjithë bashku, të koordinojmë gjithë secili të bëj pjesën e tij për të arritur ndihmë këtyre fëmijëve, këtyre familjeve, që ato të edukohen me frymën e ligjit dhe jo me frymën e kanunit. Është vërtet për të ardhur keq që kemi edhe fëmijë, të cilët të ngujuar, që dërgohen mësuesët në këtë vit. Kjo është një fatkeqësi e cila shumë shpejt do jetë një shërim I shpejt I kësaj plagë të thellë të shoqërisë shqiptare. Dhe mendoj po të punojmë gjithë bashku. Gjithsesi tani kohët e fundit po punohet edhe nga Ministria e Drejtësisë për hartimin e ligjit që mbeti në 2005-ën, në maj të 2005-s, që do jetë presidenca për koordinimin e fenomenit gjakmarrjes, kryetari I Këshillit për koordinimin e fenomenit gjakmarrjes zoti Nishani, do jetë një bashkëpunim I frytshëm mes aty organizatat vërtet që punojnë në terren, jo organizatave të cilët vetëm thjesht mbetet një emër për to. Është për të ardhur keq, sinqerisht, që shpesh herë kemi dëgjuar edhe shumë fjalë, po sot ka ikur fjalët, ka ikur punës. Unë jam vetëm në terren bashkë me ato burra të cilët I falenderoj. Dhe kohët e fundit kemi qenë një fshat Kurbinit dhe jemi në prag të pajtimit. Por ka qenë një iniciativë e madhe e koordinatorit Kurbinit, zoti Xhek Pushi, cilë falenderoj, për koordinimin e kësaj. Dhe them që javën që vjen, ju do jeni të ftuar për të marrë pjesë në këtë falje gjaku mes të fisit, pra një vrasje brenda fisit. Kjo është diçka shumë e madhe. Po, ne vazhdojmë njëkohësisht faljet, edhe para tre ditë është bërë një parandalim, një falje në Puk, nga koordinatori I Shkodrës, Zevdani, është parandaluar goxha, një konflikt goxha I madhë, edhe kjo është po prap një ta parandalosh është më e madhe se ata sa të pajtosh aty kur janë vrarë. Po në çdo proces shpeton jetë. Por edhe kjo është diçka e madhe pra. Parandalon para se të ndodhi për një konflikt rrugë. Dhe për një konflikt rrugë ne jemi përsëri në atë pajtim kur është vrarë dikush për një konflikt rrugë. Dhe kjo më fjalë do thotë, nganjëherë gjërat nuk e di, as nuk di se si ta shpjegoj apo ta konceptoj. Që njerëzit kanë arritur për një rrugë, për një metër tokë, pra pronësia është çështje më e nxehtë dhe kam një rast të fundit që më ka ardhur nga Fieri. Nga Fieri dhe ai deliron në media që unë do ta vras kushirin tim. Ai po merret me çështje gjyqësore, gjë të cilët janë anashkaluar, ka kërkuar ndihmën e këtij instituti. Unë këto ditë do I dërgoj të hënën shkresën ministrit të drejtësisë për t'ia rekomanduar për ta shikuar nga afër problemin që për hipotekën që ka bërë një falsifikim, atë pa ndjekë edhe problemet e policisë shtetit, por duhet ta parandalojmë. Ai shprehet që nëse shteti nuk vendos drejtësi aty ku mua është marr prona, unë do bëj vetë gjyqësi. Pra të deklarosh çështjet e tokave. Pra janë. Problemi I pronësisë unë I bëj thirrje. Përvojë gjithmonë konflikt. Konflikt, unë bëj thirrje ministrisë drejtësisë, e cila I kanë vërsi hipotekat dhe edhe pronësitë. Që ta shikoj, ta rishikoj mirë, duke dërguar her pas herë inspektorët për kontrollin e tyre, se kanë qenë problem goxha I madh për sa I përket vrasjeve për pronësi. Ndërkohë, zoti Loci, për të sqaruar të gjithë opinionin publik, gjithmonë ekziston skepticizmi në opinionin publik për sa I përket
le ta themi shpenzimeve apo faturës që mund të ketë një lloj pajtimi i tillë. Shoqata juaj si funksionon në këtë pjesë? Atëherë, sepse gjithmonë ekziston skepticizëm. Patjetër. Atëherë unë në këtë vit kam marrë një mbështetje nga AMSHC-ja, është dege kryeministrisë, një për të hecur dhe për të shërbyer pak a shumë për pajtimet. Pra nga data 16 janari këtej, kemi marrë një mbështetje nga AMSHC-ja. Po jemi nga AMSHC-ja, më fal. Jemi munduar. Unë me thënë të drejtën punoj, kam edhe një biznes të vogël timin, të cilën ja kam përkushtuar pak a shumë këti instituti. Jo vetëm sot, po mbi 4 vjetë që unë mundohëm të punoj dhe t'i vi në Shëmbim. Po, këtu kam pasur edhe mbështetje nga diaspora. Pra, kam pasur mbështetje. Kam edhe një degë në Montreal të Kanadas, që është degë e këti instituti, kam pasur mbështetje edhe nga diaspora. Edhe nga shqiptarë diasporës, kam edhe një degë në New York, pra me një koordinator, edhe kemi marrë mbështetje edhe ande. Në problemi është që si morëm mbështetje, si nuk morash mbështetje, puna e këtij instituti nuk është ndalur. Pra ne kemi punuar ndoshta më shumë kur nuk kemi pas as mbështetje. E vlen për të theksuar, e thash edhe një herë dhe po e përsërit, ekzistojnë gjithmonë skepticizma të tillë, apo jo? Patjetër. Patjetër që ekzistojnë. Është e rëndësishme. Por problemi është që të gjithë shqiptarët duhet të ndërgjësohen, të trasin arsyes logjikës, gjë të cilën po e bëjnë. Unë kam parë që pavarësisht se vrasjet nuk ndalin në gjithë botën, të vrasje, konflikte e tjera, nuk kemi vetëm ne. Vetëm se te ne është shkruar në kanun, e theksuar për gjakmarrje dhe është diçka më rëndë dhe më e madhe, një vend kaq i vogël me kaq shumë vrasje dhe vërtet është për të ardhur keq. Por ndodhin dhe por ne mund mendohemi që pak a shumë ti parandalojmë dhe ti zgjidhim dhe gjithmonë duke koordinuar punën me policinë e shtetit dhe ministrinë e drejtësisë. Në 100 vjet shtet shqiptar, sigurisht që ju jeni më në brendësi të historikut edhe të pajtimit të gjaqeve. Si ka evoluar ky fenomen, por edhe për më tepër pajtimi i tyre? Tani pyetën duke patur parasysh edhe deformimin që i është bërë kanunit. Atëherë, unë siç e kam thënë edhe herë të tjera, nuk kemi të bëjmë këtu fare me kanunin. Emri gjakmarrje, sa herë dëgjoj, u vrar për gjakmarrje. Është e vërtetë se një pjesë janë vrarë për gjakmarrje, po jo të gjitha janë vrarë për gjakmarrje. Asnjëherë s'është bazuar një vrasje me kanun. Shumë pak. Kjo që jo që është deformuar, por nuk ka funksionuar fare emri kanun. Pse duhet funksionojë emri kanun vetëm për gjakmarrje? Pse mos merren pikat më të mira të një traditë zakonore të shqiptarëve, të cila është vërtet për të admiruar? Se miku, besa, mikpritja e madhe shqiptarëve, vajtja, ardhja të njëri tjetri, por të merret vetëm pikërisht gjakmarrja? Them që fjala kanun dhe fjala gjakmarrje është vetëm thjesht një justifikim për t'i ardhur ndihmë atyre që thotë unë vrarë për gjakmarrje. Nxitja ka qenë e madhe. Por këtu nuk lëm pa prekur pak a shumë problemin gjyqësor, gjë të cilët duhet të parë sa më mirë dhe sa më sakt për sa i përket vendimeve të tyre, qoftë vendime të rënda, qoftë edhe vendime të lehta. Pra, dhe këtu duhet parë me kujdes, sepse por shpesh herë edhe pala e dëmtuar nuk e arrin ta kuptojë, sepse duhet të klasifikuar dhe vrasja. Nga erdhi, qysh erdhi, sepse tani të vetë mbrohesh, nuk do të thotë që duhet të dënohesh 25 vjet në burgin e përjetshëm, sepse vret dikë për vetëmbrojtje. Pra aty klasifikohen nga kodi i procedurës penale, të cilët ai i specifikon se si duhet marrë dënimin. Se në një pyetje të një televizioni tjetër nga Greqia më thotë, më kanë vrarë nipin dhe më kanë dënuar vrasjen 11 vjet. Si mund do ta fal gjakun? Atëherë duhet më e parë mirë. Aty analizon dhe e shikon prokuria në raportin e saj, në hetimin e saj duke klasifikuar vrasjen. Dhe nuk është të humbësh jetë keq, është shumë e rëndë, por duhet ta i themi ne duhet ta kthesh edhe nga vetja. Vërtet se çdo vrasje ka një shkak. Pavarësisht shkaqet kanë qenë pak a shumë edhe vërtet të dobta. Ndoshta edhe banale. Banale dhe të dobta. Por gjithsesi një thirrje e fortë për paqe. Jemi 100 vjetor dhe ky vit ka qenë vërtet një vit i lodhshëm për misionarët, të cilët kanë punuar më shumë sa një vit tjetër, dhe ka qenë rezultat goxha pozitiv. Shpresojmë që deri në fund të vitit të arrihet vërtet edhe shumë pajtime të tjera që jemi në prag mbi 8 pajtime. Shpresojmë që ne flasim sa janë arritur? Deri tani janë arritur 33, pra 29 i mbyllëm
gjatë kohës për 6 mujorin, 33. Dhe nuk janë pak për 6 muaj, apo? Nuk janë pak, por me thënë të drejtën është punuar shumë dhe organizimi ka qenë shumë më I mirë dhe koordinimi ka qenë shumë më mirë duke koordinuar dhe punë me organizatat të tjera që janë për përbetimin e gjaqëve. Me fjalë kemi pasë dhe koordinimin e organizatat të tjera të Shkodrës, të Tiranës, të Lezhës, të Mirditës, jemi munduar të I koordinojmë të gjithë bashku, pra misionarët, prandaj me një rastin që vjetoi të gjithë festojmë së bashku ti kjo shtëpi e paqes, festojmë kremtimin të bashkuar për të bërë një apel politikës më shumë shqiptare se ato të shtrin dorë pajtimit njëri tjetrit edhe të shërbejnë ti kombit. Ti harrojnë interesat e tyre private, po edhe personale, edhe partiake dhe të vazhdojnë të hecin përpara. Ti shërbejnë ti kombit se vërtet është për të ardhur keq. Më shumë ti bëjmë një apel politikës të shtrin dorë pajtimit sesa shoqërisë civile. Sepse çdo konflikt I tyre na ka sill konflikt goxha të madh në shoqërinë civile. E vërtetë. Kjo është një fjalë bashkë. Zoti Loci, unë ju falenderoj shumë. Faleminderit edhe ju. Ishte një bisedë e cila sigurisht që është domosdoshme edhe në kuadër të 100 vjetorit. Faleminderit. Gjithashtu punë të mbarë dhe shumë suksese në misionin tuaj. Faleminderit, uroj që merrni pjesë edhe ju shumë shpejt në një pajtim, një falë gjatë. Faleminderit. Miq të dashur, kemi përfunduar bisedën e ditës së sotme, ndërsa unë ju lë në shoqërinë sërish të edicionit të parë me kolegun Alban Musa, si edhe të ftuarat e radhës. Bashkë miru takofshim ditën e hënë.